Banorët e fshatrave Luka Gjeqere dhe Budan më në fund do të kenë mundësinë të lidhen me rrugë me qendrën e njësisë administrative Labinot Mal, Agjencia e Shërbimeve Publike në Bashkinë e Elbasanit. Ka nisur hapjen e kësaj rruge për të bërë të mundur lëvizje normale të këtyre banorëve, të cilëve u duaj 90 minuta për të dalë në qendër të njësisë. Tashmë rruga e re do të shkurtojë distancën dhe do të bëjë të mundur një lëvizje normale, sidomos në rastet problemeve shëndetësore, kur banorët duhet të shkojnë në qendrën shëndetësore. I gjaje bëhet ato shumë mirë për gjithë. Për ne, ju lumshin krahët, bofshin hajë, dhe o, jemi mirë jos për gjithë. Na shkurtoni shumë rrugë na parë se i bie që të qarkojmë gjithë rrugën për vetëm për këtë çik rrugë që ashtu. Falënderit shumë juve dhe kryetarit dhe të gjithëve. Gjej rruga që vën shumë për gjithë njerëzit. Kishte bën më përpara dhe ishte gjë më mirë. Se të bie që a ke qak do i orë dhe e dhe dy orë rrëth në qafë. Ku që këtu për 10 minuta për në qafë. Kjo vepër që paralizohet tu me ndimën e drejtorisë shërbimeve dhe me impjimin e madh kryetarit bashkisë, është lësimi madh për gjithë zonën, për komunikimin me qendrën e njësisë administrative, për transportimin e produkteve që ata prodhojnë. Për ne si fshatin Lugaxhi, është ka qenë më e domosdoshme se gjithë fshatat tjera, që na lidh shumë shkurt, ne na harxhon shumë kohë. Më mirë të shkojë në Elbasan zgjidhje poshtë sa të vijë në qendrën e komunës. Kështu që kjo është një mrekulli për ne, për fshatin tonë, se rregullojmë, kemi shkurtuar një kohë shumë të mirë. Kryetari i bashkisë Gledian Latja pangafër nisi në punimeve për hapjen e kësaj rruge të re, ndërsa garantoi se ajo do të përfundojë shumë shpejt dhe do të jetë në dispozicion të banorëve të këtyre fshatrave të Labinotit Mal. Rruga e re shërben këtyre tre fshatrave, jo vetëm për zhvillimin e saj ekonomik, jo vetëm për të nxjerrë produktet në treg, të jenë më afër me tregun, por edhe për pjesën e shëndetësisë, për problemet që mund të kishin banorët. Jo më larg se para 2 muajsh patëm një zjarr në Qerret dhe në Lukaxhi, ku njëri nga zjarrfikset tanë e pickoi gjarpi dhe na u desh, ta kalonim gati 1 orë gjys për të zbritur qytet në mënyrë që të kishte mjekim. Është një premtim të cilin e kishim dhënë banorëve të kësaj njësie administrative. E kemi në vëmendje të gjithë punët e fshatit, ashtu siç kemi edhe në qytet, por i kemi kushtuar një vëmendje të veçantë gjatë kësaj kohe njësisë administrative Labinot Mal edhe për shkak të problematikave të kaherëshme të pasur të terrenit të thyrë që ka pasur kjo njësi administrative. Kryetari i bashkisë garantoi se pavarësisht kushteve të pandemisë puna në shërbim të qytetarëve vazhdon si në fshat, ashtu edhe në qytet.